Shikuesim. E të gjitha, e të gjitha. Neve shkojmë drejt Yzgendautit. Që nuk doja lëndë Yzgendit pa për një kafe, së tani jemi të shpis. Apo jo? Yzgendit është fantastike kjo kafja. Yzgendit ka nevoja të kafe në mëgjesit, unë e di shumë mirë se sa i duhet. Yzgendit është fantastike, kjo kafja ka përqijuar shumë. E di që s'do ma besoni as ju. Ha? Por... Ke lënë kafen? Jo. Ishim tek Grimi dhe po diskutonim për kafet më të mira. Po? Edhe kafja më mirë është bourbone. Po më tregonin për kafen bourbone, por pa e ditur as pak që do e kishim këtu. E shikon? Pak të unë nuk e dija. E shikon se... Pak të unë nuk e dija. Fjallet, informacionet që kemi nuk janë... Dhe po flitej pikërisht për këtë loj kafeje. Më thanë të gjitha... Një person si unë që s'pi kafe, kafe në bourbone, po e shijoj shumë. Unë kam varësi nga kafja, unë e dua kafe në gjithë ditën, unë ose me një filxhan kafe mund t'a shtyj gjithë ditën, pra ta kem me vete ku do, ose do bëj nga 7, do me thënë që... Shiko, një fillestar që jam, ma hajsa marrë vesh nga kafja, pak të me shije me fillestare, ditë them që është shumë kremoze, është ka një shije shumë të mirë të kafes, që shëndron në pjesën e gojës për një kohë shumë gjatë. Po, vjen, shpresoj dhe besoj që do vikë shu lehtësisht, mbëlsisht, patë të nditur se kafet. Është kremoze, ka një shie edhe erë në kafet. Shiko, edhe një kuriozitet tjetër. Edhe një kuriozitet tjetër. To 5 vitet e fundit Yzgend, është cilësuar si një nga më të mirat. Shku që, duke mbajtur për 5 vitesh këtë pjedestal, Oke, unë me zi po pres dhe me thënë të aprovoj në shpinë time, se unë gjithmonë e marrë me vete, nuk preferoj të ablej në për lokale kafen, se si e bëj vetë, e kam më kolaj dhe gjëja parë që do bëj është të blej këtë loj. Këtë do blesh. Udzo dhe bledi qëka. Por do doja të studioja pak dhe këtë informacionin e përgjithshëm midis ngjyrave, e kuqa, e shilja, gria, e zeza. Është dhe kafe napolitane? Nështë italiane, në Shqipëri, do me thënë, nuk ka shumë koqë është futur, ndaj edhe shka që vetë qanë. Kam shtupje se sot Yzgendi në horoskop, do thotë shumë gjëra të mira. Do shumë një rritil gjanë në tregun shqiptar. Po, shumë gjanë sot. Të bëftë të mirë. Të bëftë të mirë. Mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta. Hajde. Zonja e shtëpis Krisa, në përgatitin një kafe. Në kokë të Krisë. Shiko, në të tila raste hidhet edhe në do një 10.000 lekësh, 5, nëse ke, 20. Po mirë, në fund. Apo kërë arve në gjitha. I hedhe robi këto tani. I bën robi këto qoka, se imi dhe shqiptar. Shqiptar i ka këto. Po, ne përsejder, që nuk bëjmë? Ska që, na jepë dhe në fund, nuk është problem. Tani, që doni sot? Që të shërim të lista, jo përdej që. Doni horoskop, doni tarot. Që Yzgend Dauti ka dhënë 10.000 lekë për filan Shikuesi tanë sot, Yzgend. Letra tarot? Sot jemi të dhe një gusht një herë. Unë do preferoja t'i trajtoja shenjat sot si puntata jo në fundit për këtë sezon. T'i trajtoja ta mam si njerës specifik ato shenja që të përmënd, duke i dhënë mesajet kryesore për pjesën e gushtit, por edhe për pjesën e mbetur të vitit. Dhe praktikisht do doja ta nisja, do me thënë me rral, dhe të tregoja një farë rezumejet shkurtër për ashtë kosa mund të kemi. Dhe ashtë të do ta bëjmë. Dhe kështë doja nisim pak si shpejt. Yzgendi nuk duhet të humbim kohë, gjithë më ndja për ju. Pikërisht. Atëherë, sa i përket kësaj vere dhe pjesës mbetur, është një periudhë rekuperimi, ku planetet në cilat ndodhen edhe në retrograd, që kemi dhe retrogradat janë, të tregojnë periudha reflektimi, periudha regullimi, periudha rikëthimi e kokës pas për të rishikuar situata dhe mësimet e cilat gjdo shenjë ka për dëtyrë të mbaj. Që do e nisi me Dashin. Dashi është një shenjë që praktikisht ka vuajtur nga toleranca e të pruar duke i dhënë njerëzve për gjatë 2024-ës. Ka e momenti që Dashi të tregoj se kush është vërtet dhe të nxjerrë ato brirët e vërteta qoftë në anë pozitive, qoftë në anë negative. Dashi duhet i kushtoj shumë rëndësi rrethëve sociale me cilat gjenden, sepse në base rrethët sociale dhe në një farë forme e thënë environmenti, pra habitati ku ato porrin, do ndikoj shumë në jetën e tyre, kështë që duhet bëjnë mirë të zgjedhin një habitat të duhur me njerëz të mirë që fliten për punë, për gjëra intelektuale, fliten për projekte, për plane, ku e fusin Dashin dhe e përfshin në teritorit të ndryshme për ta përfshirë vetën dhe për të pasur sukses. Shoqëri pas shoqërie, Dashi do favorizohet në këtë formë, pra duke zgjeruar kontaktet, rrjetet dhe duke zhvilluar pashtu dhe vetën. Nëse Dashi do aplikoj për diçka, e ka një përgjigje pozitive se s'bën,
Por është shumë e rëndësishme ti kushtoj rëndësi kësaj gjëje dhe duhet të kenë shumë kujdes nga njerëz që vijnë nga anë e fisit, kushërinjt, persona të lagjes ose persona të afërt mund të ngjojnë shumë thashë theme për veten. Kështu duhet të bëjnë skip këta njerëz që përpiqen ta ulin dashin me fjalë dhe të mos e lejojnë dashin të shkëlqej siç duhet. Pra, me pak fjalë larg atyre që kanë fjalë dhe pro atyre që kanë vepra. Dhe dashit do të tregoj vetën si ç'duhet. Kalojmë tek Demi. Sa i përket Demit është shumë e rëndësishëm territori se ku investojnë. Pra duhet të jenë të kujdesshëm tek parat dhe vendet se ku ata presin të investojnë për të pasur një zhvillim dhe fitime për periudha të mëvonshme. Për këtë arsye, Demët do kanë shumë marrëdhënie të afërt me parat. Do janë shumë të fiksuar ndaj menaxhimit të tyre dhe nuk duhet të tundohen nga investime apo shpenzime që janë me një vizion afatshkurtër. Nëse ato investojnë në territore apo projekte që kanë një vizion afatgjatë, aty do arrin të kenë sukses dhe të zhvillohen. Është shumë e rëndësishme po ashtu dhe për Demin që jetesën në çift ta harmonizojnë, të bëjnë paqe, të pranojnë njëri tjetrin dhe të mos kenë konflikte, sepse pranimi është mësimi i këtij viti për Demin dhe pranimi do i bëj ato të shkojnë në një tjetër nivel, pranimi vetes si të tjerëve dhe ndjesia e të qenurit i vlefshëm me veten, sepse nëse nuk je i vlefshëm me veten, do të shpenzosh kohën duke ja mbushur kohën dhe duke ja mbushur atë egon të tjerëve. Kështu që duke e përmbushur veten nuk është më pas e nevojshme ti kënaqësh tjerët, por eventualisht të tjerët kënaqen me ty dhe prezencën tënde. Kjo është një mesazh shumë i rëndësishëm që Dema duhet ta mësojnë dhe ta kuptojnë për pjesën e mbetur të vitit. Kalojmë tek binjakët. Binjakët nuk do i vija faj nëse do ishin të pakapshëm, sepse duke marrë vrullin dhe nën kontrol atë timonin e jetës, bën vakishë binjaku në natyrën e tij më të vërtetë dhe më autentike, është shenja më e pakapshme, më e lëvizshme. Ku tani po bën diçka dhe pas 5 minutash po bën diçka tjetër dhe është komplet mënyra se si aty i funksionon energjia, aura dhe suksesi në të njëjtën kohë. Mund të themi që mundet të ndodhi që gushti t'i kthej pak pas në kohë dhe t'i hapi rikthimet që un kam përmendur, por kjo nuk do të thotë që ata do ndalen midis personat që lidhen me të kaluarën apo punët në të kaluarën, kushdo që nuk e ka vlerësuar punën e binjakëve apo praninë e binjakëve në gusht do rikthehet për t'i bërë një kërkesë, një ftesë apo një propozim. E mira është që binjaku të pranojë vetëm propozime që i japin zhvillim dhe që i leverdis vet binjakut, të mos bëj asgjë që është në leverdin e të tjerëve. Pra çdo gjë ta bëj në leverdin e vet, në mënyrë që vetë të eci përpara dhe jo t'i çojë të tjerët përpara. E njëjta gjë do vlejë në aspekt dashuror, shoqëri apo çift, mjaft e kthyet kokën mbrapa, të mos hezitojnë, të mos kenë më dyshime që po sikur këtë, po sikur atë, çfarë ka mbetur mbrapa do mbetet mbrapa dhe çfarë është shkruar për tartë ata do vi vet pa sforcime, pa konflikte dhe pa këto ulje ngritjet e zakonshme që binjakët hasin. Kështu që prioriteti binjakëve vetëm tek vetja. Të kalojmë tek gaforet, një cikël i madh mbyllet për jetën e gaforës, një cikël, një burim dhe një kalvar vuajtjesh. Sidomos vuajtjen lidhe me punën, me oprorët, me kolegët, me zilit, me problemet që njerëzit i kanë shfaqur duke mos dashur t'i shohin gaforet në mbarësinë e tyre, duke dashur t'i bëjnë gaforet fiks, t'i bëjnë të qajnë në një farë forme, sepse e dinë që janë të ndjeshme dhe janë shenjë që preken. Ky cikël domosdo për gaforet do mbyllet, edhe sikur gaforet të përjetojnë një humbje pune, një humbje miqësie, një humbje dashurie dhe t'i duket sikur i shembet bota, çdo gjë që nuk ka qenë e mirë për ta, nuk do jetë më. Kështu që pasi mbaron vuajtje, do hyjnë një proces reflektimi dhe shërimi dhe do përgatiten sigurisht për gjërat mëdha që nuk i ka ardhur ende momenti, por e mira është që të heqin dorë nga çfarë po i dëmton. Pastaj do arrin të gjejnë atë që i shëron. Ndaj nuk mund të them diçka specifike nëse flasim për dashuri apo financa apo punë. Di të them vetëm që çdo gjë transformohet, nëse nuk mbyllet, do transformohet. Një e keqe do kthehet në të mirë dhe një mallkim mund të kthehet në bekim dhe në favorin e tyre. E rëndësishme që të shfrytëzojnë komplet potencialin dhe gaforet që favorizohen më shumë janë pikërisht ato gaforet që kanë intuit, që i besojnë astrologjisë, i besojnë energjisë, kanë një besim të fort në Zot, sepse
Qa është e bukur është që do testohet shumë besimin Zot, kështë nuk habitem nëse gafore do jenë duke përjetuar situatat të papritura, ku edhe mund t'i kaloj jeta para syve dhe të shpëtojnë, sepse besimi i tyre tek Zoti do testohet në forma të ndryshme. Kështë mund të trëmbën diku dhe të kuptojnë që forca dhe energjia protektive që ato kanë është shumë e fuqishme. Kalojmë tek Luanët, në lidhje me Luanët, mund të them që në base nuk e ndjenjë vetën si kur të këtë ardhur dita e tyre, dhe po është të vërtet nuk ka ardhur dita e tyre, por ka ardhur momenti që ato të ngrihen dhe të ngrenë zërin për vetën. Luanët ka momenti që kthehen në mace, ka momenti që bëhen luenër. Pra, po ta kapësh dhe kafshën si koncept, vin nga njëta mbretëri si kafsh. Kështu që ato, Luani si shenjë merë dimensionet ndryshme, mund tjetë një mace të kanjoze, mund tjetë një drama queen, mund tjetë një tiger, mund tjetë një leopard, në njerë bëhet panter. Pra, duke marë lojet e kafshës, ashtu është edhe shenja. Mund t'i ketë të gjitha format dhe dimensionet. Por nëse është në periudhën më të keqe, ka ardhur koha të kujtohet se Luani në vërtet e ka brenda. Dhe udhëhiqet sigurisht nga dielli, kështu që askush nuk mund ta verboj dritën që ato kanë në sy. Çfarë do lloj gjëje e keqe që mund të ndodhi, ato gjithmonë do e gjejnë atë brenda vetes, ndaj është shumë e rëndësishme që Luanët të këshillohen dhe të qëndrojnë pranë pozitivitetit, sepse duhet të shërojnë anën e tyre morale, duhet të shërojnë atë rëndin e moralit, rëndin psikologjike që ka pasur. Luani thjesht nëse është i bukur para pasqyrës dhe nëse ka vetë besim, çdo gjë në jetën e Luanit ecën për së mbari. Pra mjafton që dali para pasqyrës dhe t'i pëlqej vetja. Nëse i pëlqen vetja, e pëlqen gjithë bota, e pëlqen çdo pozicion pune, e pëlqen çdo njeri, çdo vend karriere. Kështu që e rëndësishme që gushti dhe mërkuri në retrograd, që e kthem pas në kohë Luanin dhe me rikthime dhe me takime dhe me sqarime, e bën këtë gjë për ta rikujtuar Luanin se kush ka qenë, kush është dhe kush do jetë. Kalojmë tek Virgjëresha, e një edhe për Virgjëreshën, do ketë rikthime, takime dhe përballje me situatat vjetra për të rikujtuar se çfarë ia vlen dhe çfarë jo, dhe për të bërë një seleksionim të mirë të ngjarjeve të jetës dhe çfarë i ka vlejtur dhe çfarë i ka nxjerrë mësime të vlefshme për të ecur përpara. Në të njëjtën kohë mund të kemi një lloj muaj kaotik në lidhje me agendën e Virgjëreshës, pra mund të marri një vrull të papritur dhe gjërat të çrregullohen, sepse mund të ketë thirrje nga të gjitha anët, kërkesa kudo, nevoja për prezencën e tyre kudo. Virgjëresha është organizatori më i mirë i gjërave dhe për këtë arsye mund të ndodhi që të kërkohet ndihma e tyre, sidomos me Merkurin që është në retrograd në Virgjëresh duke kaluar më pas në Luan. Kalojmë tek Peshorët. Peshorët faktikisht mund të mos jenë shumë të interesuar të jenë në qendër të vëmendjes, por kudo që të shkojnë vëmendja do i gjimojë ata, kështu që nuk do shpëtojnë kollaj nga kjo situatë. Dhe e bukra është që do mbizotrojnë flirtet, duke kaluar në aspekte dashurore, në lidhje dhe në gjërat bukra, do mbizotrojnë dëshira për të udhëtuar dhe eksploruar, dhe do gjenë çlirim peshorët që vuajnë në shtetet të huaja, peshorët që vuajnë në shtet aktual, peshorët që vuajnë nga kufizimet në vende pune, dhe po ashtu dhe peshorët që vuajnë me lirin në format të ndryshme, qoftë ligjore dhe qoftë liri shpirtërore. Kalojmë tek Akrepët. Akrepi ka ardhur momenti që të shërohet dhe të transformoj energjin negative në pozitive, të punoj me veten, me pjesën e brëndshme dhe të kthej helmin në mjaltë. Kështu që Akrepi duhet bëj maksimumin për të shëruar veten dhe marrëdhëniet që kanë mbetur toksike, ose të heqë dorë, ose t'i përmirësoj dhe të gjej një balans. Nëse Akrepi arrin të bëj këtë gjë, asgjë nuk do e ndali. Por si një shenjë që e quajnë si shenjë toksike, është e rëndësishme që toksinën ta kthejë në një element shërues në jetën e tij dhe të eci përpara. Kalojmë tek Shigjetari. Se e përket Shigjetarit, është periudhë shumë e rëndësishme vendimtare në lidhje me jetën e tyre në çift, siç e kam thënë, por në rast se jeta në çift mund të jetë kaotike, Shigjetari do të nisi me dashurinë ndaj vetes dhe dashuria ndaj vetes do kultivohet duke tërhequr partnerin e duhur në jetën e tyre, ndaj jo më kot kam thënë që do kalojnë në vendime të rëndësishme siç janë fejesat dhe martesat. Po ashtu dhe puna pret kontrata të rëndësishme dhe shumë interesante për një karrierë të re.
Kalim të këbritsjapët, sa i përket britsjapëve, mund të themi që ka një favor shumë të madhë në aspektin e punës, gushti mund tjetë pa kaotik për ta me mbi nga rkes pune, ku do kërkohet vëmëndja e tyre dhe nuk do jenë rehat për të bërë pushime apo për të marë frym, por kylo i presjoni është bërë për britsjapin, me gjitha të në fund të gushti do arrin të ke një shqirim shumë të madhë dhe një loj pa munges, do me thënë, bezdije nga të tjeret, pra do vendosin do not disturbin në celular dhe nuk do i përgjigjen ma askujt dhe asin telefonate, por thjesht do shijojnë atë vetmin dhe lirin e tyre dhe qetësin sepse kanë investuar shumë gjatë gjithë vitit, kanë punuar shumë fort dhe e meritojnë që më fund të bëjnë pushimet e dura ashtu si ato e do i zjedhin. Po ashtu i pret një rrugë e gjatë për para për të ngritur në punë dhe karrierën e tyre. Pastaj dashuria vjen në vend të dytë, që do thoja që e ka në dorë vetë nëse duan të fokusohen apo jo, por nuk do mungoj as dashuria dhe as opcionet njëtë në tyre. Kalim të kujori që kanë verën e bukur të dashuris, të romancës dhe edhe të fansave në një farë forme. Ujori do ketë famë, do ketë njohje, do ketë promovim. Nëse kërkon diçka do i bëhet, nëse kërkon që të njihet për një projekt caktuar do i aprovohet, dhe dashuria do jetë në favorin e tyre, do kënë partner që do i mbështesin në këto rukëtim, sepse është rëndësishme që të kesh një partner që e ruan ritmin tëndë, sepse nuk do ketë kohë jori që të përkushtohet në familje, në shpi, apo që të qëndroj me partnerin për gjatë gjithë kohës. Do jetë në vrullin e jetës vetë, kështu që partnerët duhet jenë sa më tolerant më ujorat të një mbrapa, dhe duhet të durojnë, sepse momenti i shkëlqimit nuk vjen për herë, për ujorin ka ardhur, ndaj duhet që të gjithë ta suportojnë këtë gjë. Dhe kalojmë tek peshqit, ku kanë qenë shumë të destabilizuar me jetën, me situatat, me rrethanat, çdo gjë mund të duket sikur nuk është në vit të drejtë, por gjërat do vinë me dorën e tyre në vit të drejtë, dhe ka ardhur momenti që peshqit të krijojnë një strukturë familjare, të mblidhen, të ecin me rregulla, të krijojnë një rutinë të re, dhe peshqit që janë single, e besojnë apo jo, dhe një indikë që do kalojnë shumë shpet në fejes dhe do i bëjnë gjërat shumë shpet në formë serioze për të kryuar stil në rritje tesës dhe pse jo në qift. Zgene të falenderojnë shumë, të falenderojnë që këshën dhe për gjatë këti sezonit. Ju falenderojnë gjithashtu. Pushime të bara dhe rishimi sërish. Pa tjetër, na meritojmë një fjalim më të gjatë për episodin e fundit, por gjithsesi do e bëjnë në story, nuk do e them këtu. Po, do e bëjnë në story, pa vera këfarë. Do të kalojmë një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi sërish në studio, pasi do të kemi lidhjet tona me gazetarë korrespondentët tanë në qytet.